Të ndëruar shikues, ju përshëndes të gjithëve dhe do të jemi bashkë në këtë hapësirë informative. Për herë të parë, pas më shumë se 6 dekadash nga viti i largët 1962, Franca përballet me një krizë politike të paprecedent, pasi qeveria e kryeministrit Michel Barnier u rrëzua nga një mocion mosbesimi i mbështetur nga spektri i gjerë i opozitës. Vendimi për rrëzimin e qeverisë ka ardhur në një moment kritik për Francën, duke vënë në pikpyetje stabilitetin politik të vendit, si edhe pozitat e presidentit Emmanuel Macron. Për të folur më shumë rreth këtyre zhvillimeve politike në Francë, do të lidhemi në Skype me zonjën Ardiana Faja, lektore gjeopolitikës në Akademinë e Grenoble dhe zëvendës presidente e House of Europe në Lyon. Zonja Faja, ju përshëndes dhe kënaqësi që jeni me ne. Përshëndetje, ju falenderoj për ftesën. Zonja Faja, fillimisht, a mund të quhet një bast i humbur për Barnier duke shtuar se Franca përballet me rrezikun e destabilizimit? Juve e thatë shumë mirë në prezantimin e përgjithshëm që i bët rrezimit të qeverisë zotit Barnier. Është qeveria që ka zgjatur më pak në Francë 2 muaj dhe 29 ditë që prej vitit, është rrezimi i parë i qeverisë që prej vitit 1962, dhe ky rrezim qeverie u votua me 43 vota më shumë se majoranca absolute. Majoranca absolute në parlament është 288 ulse. Michel Barnier, rrezimi i qeverisë Barnier, u votua me 331 vota. Në fakt, qeveria në Francë duhet ditur se nominohet nga presidenti i Republikës Emmanuel Macron. Dhe Emmanuel Macron, kur nominoi qeverin dhe nominoi si kryeministër Barnier, e zgjodhi sepse Michel Barnier ishte një figur politike e rëndësishme europiane, i cili kishte dhe një kontribut shumë të rëndësishme, ishte negociatori kryesor në momentin e Brexitit, midis Bashkimit Evropian edhe Anglisë. Do me thënë, pati ka i një figur politike stabil të aftë që t'i rezistonte të gjithë këti fragmentimit politik që një parlamenti francez që nga zgjedhjet e fundit që u bën në 7 korik të vitit 2024. Pas këtyre zgjedhjeve, parlamenti francez doli shumë i coptuar, kjo që nuk ishte ndodhur në Francë. Ndërkohë që në vendet e tjera europiane, ky coptim i parlamentit është një gjë tepër normale. Ne në Itali shikojmë shpeshherë që qeveritë italiane bien njëra pas tjetrës. Franca ka një regjim prezidencial ku presidenti është njeriu i fortë i shtetit, dhe në këtë regjim prezidencial ai ka një majorancë stabil në parlament që i lejon që të çojë politikën e tij në orientimet që ai dëshiron. Në rastin konkret, pas zgjedhjeve të 2024-s, legislative të 2024-s, ky parlament doli me 3 forca kryesore, të majtën, centristët, edhe ekstremin e djathtë. Dhe brenda këtyre grupeve politike ka akoma fragmentacione. Kjo ishte një anormalitet politik për Francën, që kishte zakon të kishte një stabilitet në parlament. Dhe duke u ndodhur kështu e fragmentuar, Franca nuk ishte përgatitur për një parlament që gjen kompromise. Prandaj, presidenti Macron bëri kujdes në zgjedhjen e kryeministrit, duke parë tek ai potencialin e kompromisit. Kjo gjë, për fat keq, nuk kjo qeveri me gjithë potencialin e kompromisit që kishte Michel Barnier, ai u censurua me mocion mosbesimi nga forcat nga opozita e majtë, ku bën pjesë edhe ekstremi i majtë dhe nga ekstremi i djathtë i Marine Le Pen, të cilët kërkuan rrëzimin e kësaj qeverie duke mos aprovuar buxhetin e vitit 2025 dhe duke vënë në skenë mbi të gjitha kritika, të cilat ekstremi djathtë është vetëm një parti raciste edhe ksenofobe, por është edhe një parti populiste. Dhe për të fituar vota sa më tepër, Marine Le Pen kërkoi që në buxhetin e ri të merret vendimi që të gjitha këto pensionet të rriten në funksion të inflacionit. Mirë po, Franca, me një deficit abisal që është 6.1% e prodhimit të brendshëm bruto, nuk ka një buxhet, do me thënë, orientimi ishte që shpenzimet buxhetore, deficiti i shtetit të reduktohet, por duke u rritur pensionet, kjo mas i shërben vetëm rritjes së deficitit publik. Por Marine Le Pen, sigurisht duke qenë populiste, ka interes që të fitoj
segmentin e pensionistëve që përbën një segment elektoral shumë të fuqishëm në Francë. Madje të gjithë partitë politike përpiqen që ta joshin segmentin e personave mbi 60 vjeç, të cilët duhet të prekin pensionet dhe këto pensione duhet të jenë sa më të rritura. Pra zonja Faja, si e shikoni, çfarë do të thotë ky zhvillim politik për Francën, pra rrëzimi një qeverie me emocion mosbesimi? Herë pas ka ndodhur kjo gjë pas 60 vitesh, domethënë çfarë mund të themi për kjo? Ç'do të thotë kjo për Francën, për stabilitetin politik atje? Pasi siç e përmendët edhe ju, kjo gjë nuk është normale që të ndodhë në Francë, pasi ka pasur gjithmonë stabilitet politik. Pikërisht, erdhi dita që dhe në Francë të ndodhin të tilla tërmete politike në nivelin e parlamentit dhe tani përpara Francës ka tre opsione. Presidenti Macron nominon ministrin e ri, kryeministrin e ri, ose një kryeministër i ri, sigurisht presidenti Macron do bëj kujdes dhe do të gjej përsëri një njerëz që ai mendon se mund të tërheqë kompromisin këtë radhë më shumë të së majtës. Ai mund të zgjedhë madje ka prapë të drejtë të zgjedhë si kryeministër zotin Barnier, por ky duket një opsion që nuk është, domethënë, është fare i papërfillshëm. Dhe së treti, ai mund të zgjidhë gjithashtu një qeveri teknike të përbërë me profesionistë dhe specialistë të fushave të ndryshme. Duke pritur që ky vendim të merret, ai do të mbajë sot një fjalim në orën 20 për të shprehur dhe për të ndarë me francezët zgjedhjen e tij politike, duke pritur qeveria që është tashmë e rrëzuar siguron një funksion maksimal, minimal të shtetit në Francë. E mishemi këtu zonja Faja, cilat janë emrat më të përfolur për të zëvendësuar zotin Barnier në postin e kryeministrit? Janë emrat që qarkullojnë tashmë dhe në shtypin shqiptar, bëhet fjalë për Bernard Cazeneuve, që është 61 vjeç, ai është një personalitet shumë i njohur politik dhe ka qenë ministër i mbrojtjes në presidencën e François Hollande. Flitet një emër tjetër që qarkullon, është ai i një ishte ministrit aktual të mbrojtjes, që quhet Sébastien Lecornu, 38 vjeçar, i ri, shumë aktiv në politikë, një përkrahës shumë i fuqishëm i presidentit Macron. Bëhet fjalë gjithashtu një emër tjetër që qarkullon, është ai i centristit politik në skenën e Francës, në skenën politike të Francës prej viteve, që quhet François Bayrou. Ai është kryetari i partisë që është Modem dhe është partia përkrahëse kryesore e Emmanuel Macronit në parlament. Dhe emri i fundit që qarkullon për momentin është ai i ish kryeministrit Macron, që quhet Jean Castex. Ai është drejton kompaninë shtetërore të metrove të Parisit, që quhet RATP. Nëse njëri nga këta individ vendoset në krye të qeverisë, pra zgjidhet kryeministër, çfarë mund të presim nga qeveria e re për secilin nga këta? Do të miratojë një buxhet. Do të miratoj buxhetin e vitit 2025, sepse kjo është shumë e rëndësishme dhe ky buxhet do marrë 70 ditë që të ekzaminohet nga parlamenti dhe të votohet. Pastaj duhet parë se sa e qëndrueshme do të jetë kjo parti dhe sa do të përkrahet në nivelin e parlamentit në Francë, sepse qeveria e tanishme u rëzua se parlamenti nuk e përkrahu, duhet parë tani çfarë fati do ketë qeveria e re dhe si do pozicionohet ajo përballë parlamentit të ri francez. Do ketë përkraje apo do të ketë gjithmonë tronditje politike që mund të çojmë se jo dhe në rrëzimin prapë të kësaj. Por duhet ditur një gjë, që Franca nuk mund të shkojë në zgjedhje legislative. Domethënë presidenti Macron nuk mund ta zgjidhë parlamentin dhe të shkojë në zgjedhje të reja legislative, sepse duhet pritur një vit që nga zgjedhjet e fundit, dhe meqense ato zgjedhje u bën në qershor të vitit 2024, parlamentin presidenti Macron mund ta shpërbëj vetëm në qershor të vitit 2025 dhe të shkojë në zgjedhje të reja parlamentare. Gjithashtu, partitë e opozitës kërkojnë që presidenti Macron dhe bën këtë tronditje rrëzuar qeverinë për të krijuar destabilitet, sepse duan mbi të gjitha, synojnë mbi të gjitha të rrëzimin e presidentit Macron, gjë që do jetë shumë e vështirë, sepse për të rrëzuar presidenti, ai duhet të ketë të paktën 2/3 e votave të Senatit dhe të Parlamentit bashk, gjë që do të jetë shumë e vështirë tani në Francë, sepse Senati është shumë mbështetës i presidentit Macron dhe i të djathtës në Francë, dhe as pak i ekstremit të djathtë apo i ekstremit të majtë.
Zonja Faja, me që jemi të kërkesat për rëzimin e presidentit, apo shohim rritjet të ndikimit ekstremit të djathë në politikën franceza? Sigurisht ka rritje të ndikimit e ekstremit të djathtë në politikën franceze, ata kanë tashmë një numër shumë të konsiderueshëm deputetësh në parlamentin francez dhe arrin të krijojnë me aliansat që vendosin, siç në rastin tonë, arrin të trondisin dhe të rrëzojnë qeverinë. Por rritja e ekstremit të djathtë nuk është vetëm tipike e Francës, rritja e ekstremit të djathtë është bërë në re dhe në vendet e tjera të Evropës, dhe nuk duhet haruar që në zgjedhjet europiane të qershorit të vitit 2024, Franca, presidenti Macron humbi gjysmën e deputetëve të tij në nivelin europian, ndërkohë që ekstremi i djathtë dërgoi 31 deputet, 31 ulse në Parlamentin Europian. Zonja Faja, a është lidhur e ardhmja, a mund të themi që është lidhur e ardhmja e Macron me rënjën e qeverisë Barnier? Nuk është e lidhur me rënjën e qeverisë Barnier, nuk duhet haruar se presidenti në Francë është figura kryesore e pushtetit dhe ai ka kompetenca shumë të fuqishme, shefi shtetit, shefi ushtrisë, shefi i politikës së jashtme. Emmanuel Macron mund të vazhdojë të qeverisë ende dhe të vazhdojë të jetë president edhe nëse ai nuk e ka majorancën absolute të deputetëve në parlament, por sigurisht do të jetë një mandat i cili do tronditet pikërisht nga të gjitha kjo rrëmuj edhe zënkat në nivelin e parlamentit. Zonja Faja, siç e përmendët dhe ju pak më parë, sot pritet që presidenti Macron të flasë nga pallati presidencial Elize. Kush është mesazhi që ai do t'i drejtohet popullit? A mund të presim ndonjë ndërheqje të mundshme nga ana e tij apo kjo gjë nuk diskutohet? Dorëqen, si që thash, e shikoj të pamundur, presidenti Macron ka një ide shumë të lartë të detyrës së tij për para francezve, a i është i zgjedhur me një numër shumë të rëndësishëm votash, 59% që i kanë zgjedhur presidenti Macron, dhe ka legitimitet, pavarësisht se kysheri madh në parlament, sigurisht që e gryen pak dhe ulë kredibilitetin e presidentit Macron, me gjitha të a imbetet një figur e rëndësishme e pushtetit dhe si që shprejur a i vet, a i është zgjedhur nga francezët për të kryer mandatin e ti deri në vitin 2027. Personalisht e shikoj pak të mundshme që presidenti bile madje nuk e konsideroj fare të mundshme që presidenti Macron sot të dorëhiqet, megjithatë atë i di presidenti Macron dhe ne do presim fjalën e tij në orën 20 sot në mbrëmje. Zonja Faja, cilat janë pasojat e menjëhershme të këtij rrëzimi të kësaj qeverie për mos funksionimin institucional të Francës? Siç u thash, krijohet një paralizi e shtetit dhe parlamenti po ashtu të gjitha institucionet ulin punën e tyre. Parlamenti nuk mund të krijojë debate dhe të adoptojë ligje në qoftë se përpara parlamentit nuk është ministri përkatës i qeverisë. Do të thënë puna e parlamentit është gati e reduktuar, është minimale, ashtu si dhe puna e qeverisë është tepër e reduktuar, është minimale. Në kohën kur Franca duhet bënte përpjekje të jashtëzakonshme shumë të rëndësishme për të reduktuar deficitin publik, sepse ajo ka një përgjegjësi edhe përpara Bashkimit Evropian, Franca ndodhet në këtë është e kapur në këtë kurs politik të cilin presidenti Macron besoj se sot do të japi orientimet se si do të zgjidhi në mënyrë që të aprovohet buxheti dhe Franca të mund të marri masat e duhura për të ulur, për të zhvilluar ekonominë edhe mbi të gjitha për të ulur deficitin publik. Në rast të se nuk gjendet asnjë zgjidhje, qeveria e tanishme ka dhe një opsion, po kjo opsion është një zgjidhje tepër e rrezikuar. Qeveria e tanishme mund të marrë vendimin që për vitin 2025 të aplikohet i njëjti buxhet si në vitin 2024. Kjo do të ishte shumë e dëmshme për buxhetin, për deficitin e shtetit në Francë, deficitin publik, sepse duke zbatuar buxhetin e vitit 2024, shteti vetëm do të vazhdonte rritjen e shpenzimeve. Dhe kjo nuk do të ndihmonte Francën që të mbyllte atë vrimën e madhe buxhetore, gropën e madhe buxhetore, që ajo ka si rezultat i politikave që kanë ndjekur tepër sociale.
Pra zonja Faja, buxheti i propozuar nga qeveria e Barnier ishte arsyeja kryesore e rrëzimit të kësaj qeverie, por cilët ishin faktorët e tjerë që kanë ndikuar gjithashtu? Siç thash, ishte faktorët e tjerë që ndikuan është sepse Marine Le Pen po ashtu që kryeson ekstremin e djathtë, ndodhet përpara drejtësisë, do të gjykohet së shpejti nga drejtësia, dhe është propozuar që asaj t'i hiqet mandati për të qenë e zgjedhur për gjatë 5 viteve si pasojë e aferave korruptive që ajo ka pasur në nivelin evropian. Dhe e ndodhur përpara këtij kërcënimi, Marine Le Pen zgjoi një zhurmë të madhe në asamblen dhe buxheti ishte preteksti për të rrëzuar qeverinë dhe për të dobësuar sigurisht presidentin e Republikës. Po ashtu ekstremi i majt kërkon rrëzimin e presidentit Macron dhe të gjitha këto bëjnë që meqense jemi tani në momentin e buxhetit dhe mos aprovimi i buxhetit sjell dhe rrëzimin e qeverisë, atëherë përfitojmë nga ky moment politik për të rrëzuar kryeministrin, për të dobësuar presidentin dhe mbase ky dobësimi i presidentit sipas tyre do të çojë në rrëzimin e tij. Por në fakt më duket se janë kalkulime politike, sigurisht të cilat lojra politike të cilat nuk i shërbejnë Francës, po i shërbejnë vetëm interesave politike të këtyre ekstremeve. Zonja Faja, po për reagimin dhe perceptimin e opinionit publik francez për këtë zhvillim, çfarë mund themi dhe çfarë pritet në vijim nga protestat apo nga reagime qytetare? Sot ka greva masive, sepse sigurisht buxheti i Francës është një vend social ku ka shumë mekanizma mbrojtës për të gjithë funksionarët e shtetit, për mësuesit, për të gjitha profesionet e ndryshme. Ka një shtet që e quani shteti Providence, do me thënë shteti që ka një mbështetje sociale ndaj qytetarëve dhe mbron qytetarët e ti në mënyrë maksimale. Me qënë se Franca, deficiti publik, si që thash dhe njëherë, gropa e deficiti publik po bëhet gjithmonë edhe më e thep, edhe qeverit që do vinë në pushtet do ulin ndimat sociale. Kështu që Franca tani po përgatitet për dhe opinioni publik nuk është i përgatitur që këto ndima sociale të shkurtohen në mënyrë të ndjeshme. Kjo shkakton edhe protesta në nivelin e qytetarve, sepse është një ndryshim i madh në funksionimin e shoqërateve, të radiove asociative, të atyre që të punojnësve të administratës. Kështu që sigurisht do të ketë greva, do të ketë kundërshtime, por zgjedhjet janë pak të vështira dhe duhet lënë kohës edhe qeverive që do të vinë për të parë se sa në gjendje do të jenë ato që të krijojnë një kompromis midis buxhetit të propozuar edhe mirëqenisë së qytetarëve. Zonja Faja, nëse mundesh na bësh dhe një pasqyrë të medjave atje, si kanë reaguar pas këtij zhvillimi të rëndësishëm në Francë? Sigurisht që mediat reagojnë në funksion të orientimeve politike. Media centriste e quajnë këtë si një dëm, si një atentat që i bëhet Francës, sepse dëmtohet stabiliteti i saj, dëmtohet ekonomia franceze dhe të gjitha këto do të kenë pasoja shumë negative, duke filluar e para që do jetë me rritjen e taksave mbi qytetarët francezë dhe aktivitetet mbi ndërmarrjet. Një rritje e taksave që pengon zhvillimin e ekonomisë. Kur shtypi sigurisht i majt shkon në favor të kësaj zgjidhje të rrëzimit të qeverisë, që duhet rrëzuar qeveria, dhe kjo është një gjë, është demokratike, rrëzua me vota më shumë, por rrëzua me shumicë votash në parlament, është një proces demokratik, por mbi të gjitha, mësimi i madh që të gjitha këto parti politike po marrin, është se Franca dhe ato partit që janë në parlament, ato që prezentojnë qytetarët, duhet të tërheqin një mësim shumë të rëndësishëm. Në vend që t'ia hedhin fajin politik njëri tjetrit, të bëjnë fajtor partin tjetër për ngërçin ekonomik dhe politik që krijuan në Francë, këto parti duhet të gjejnë mënyrën e bashkëpunimit, të gjejnë një gjuhë të përbashkët në mënyrë që të krijojnë alianca transpartizane për te partive të tyre që lejojnë kompromise të rëndësishme që i shërbejnë zhvillimit e ekonomisë edhe reformave sociale dhe ekonomike të shtetit.
Zonja Faja, le të ndalemi pak tek arena ndërkombëtare. Si mendoni se do të reflektohet ky zhvillim në raport me ndërkombëtarët, veçanërisht me aleatët e Francës? Sigurisht që pasojat për te kufirit të Francës dhe në Evropë do të ndihen, si që thash edhe më përpara, sepse ky shpërbim, dobësim i qeverisë në Francë, është një gurë më tepër, tashmë në një kredibilitet të presidentit Macron, që ka filluar dhe të bie disi në nivelin evropian. Si që thash, në zgjedhjet e qershorit, grupi parlamentar Emmanuel Macronit humbi tashmë të qershorit 2024 për parlamentin evropian, grupi parlamentar Macronit humbi gjysmën e deputetve, ndërkohë që ekstremi djas dërgoj 30 deputet. Po ashtu, në nivelin evropian, presidenti Emmanuel Macron Parisi është parë gjithmonë si një referencë që do përçoj në nivelin internacional, që do përballet me Donald Trumpin, që do japi zgjidhjet e reja për konfliktin në Lindjen e Mesme. Mirë po, me të gjitha këto që po ndodhin në Francë, Evropa është përballë reformave sistemike shumë të rëndësishme, do krijoj atë që presidenti Macron e ka quajtur autonomi strategjike. Por tani, kur Franca është dobësuar nga brenda me institucione të cilat me qeveri që rrëzohen njëra pas tjetrës, me një president që po humb kredibilitetin në nivelin e brendshëm, atyre kjo humbje kredibilitetit në nivelin e brendshëm pasqyrohet edhe në nivelin evropian. Mos harojmë që dy liderët ekonomik evropian, Franca dhe Gjermania, janë në momente politike shumë të vështira. Gjermania në shtator mban zgjedhjet e saj të parakoshme, dhe duke qenë se këto dy liderë të Evropës ndodhen në një moment politik tepër të vështirë, po fillojnë të dalin vende të shtetet të tjera europiane, siç është Polonia dhe Italia, përpara skenës politike, por këto janë shtete që ende nuk kanë një leadership të qartë, siç e kishte Franca dhe Gjermania. Zonja Faja, çfarë mund të themi për marrëdhënien e presidentit Macron me presidentin e zgjedhur Shteteve të Bashkuara të Amerikës, zotin Donald Trump? Pasi në mandatin e parë të Trump, ka pasur edhe përplasje mes Macronit dhe Trumpit. Duhet parë se si do ta zhvilloj politikën presidenti Trump dhe çfarë përgjigje politike do t'i japi Franca. Macroni është përgjigjës i politikës së jashtme, shefi politikës së jashtme në Francë, dhe me presidentin Trump sigurisht ka pasur fërkimet e tij, po ka gjetur edhe kompromiset. Duhet parë tani se çfarë zhvillimesh politike do sjellë zgjedhja e Trumpit, si do të orientohet ai. Është e vërtetë që presidenti Macron e ka përgatitur tashmë Evropën, duke vënë në qendër të Bashkimin Evropian, flasim, duke vënë në qendër të strategjisë evropiane strategjinë dhe autonominë e Evropës, autonominë industriale dhe gjithashtu atë të mbrojtjes. Ky është një princip shumë i fortë i presidentit Macron. Dhe për presidentin Macron, kjo strategji, kjo autonomi ekonomike dhe në mbrojtje evropiane do të ishte arma më e fuqishme për të përballuar të gjitha kërcënimet ose presionet që mund të vinin nga zgjedhja e presidentit Donald Trump. Zonja Faja, ju falenderoj shumë për këtë bisedë dhe ishte një kënaqësi që ishit me ne. Faleminderit, kënaqësi dhe për mua.